Mirëmëngjesi gjithëve. Sot po bëj një video duke ju uruar gjithëve një fundjavë sa më të gëzueshme, sa më të këndshme dhe sa më të ngrohtë. Do të bëj një video përshëndetëse për gjithë. Faleminderit, faleminderit, faleminderit që jeni me mua. Faleminderit për ndihmën, për suportin, për gjithçka të mrekullueshme që më keni dhënë dhe që vazhdoni të më jepni. Domethonë, jam njeriu më i lumtur dhe më i bekuar në tanë botën me ju. Ju falenderoj dhe përzemërsisht ju uroj gjithë të mirat e Zotit. Bekimin dhe mirësinë e tij e paçi gjithmonë në çdo hap të jetës tuaj. Sot bora po shkrin, ka ra një shi lehtë në mëngjes, cilën e ka fillu me e shkri, por e ka bo skllot. Gjithsesi, prapë është koha e mirë, koha e butë. Për pak do jem në një emision te Kosova Televizion, kështu që do gjej rastin t'ju përshëndes gjithëve. Respekt e mirënjohje për gjithë. Faleminderit dhe Zoti ju bekoftë ju dhe familjet tuaja. Ju përshëndes.